Përzit, edhe a di për qa... Edhe asaj që keti në kra, si doli askush di në kra. Askush si doli, në të drejtën e vetë. Në të drejtën e vetë në mardhenjen me Meritonin. Askush si doli. Pse unë si kam ndonë në kra? Në sensin, oret, nuk logaritë është ti, ma. Po, kë prit, kush prit nga këta? Këta duan trokat si kur bëhet nominimi. Kur bëhet nominimi, duan trokasin, kujt bëjt regoni? Qa preti, kush dojt danë kralla? Qa më thua, kush dojt danë kralla? Kush drejt është e drejt, nuk kush nevoja me i danë kralla? Ta duan trokasin, vend gjenë zifni, ati dojnë njëri tjetrit. Ate situatë me që është e vërtet. Ti e bërë më të rënda akoma. Lujti si lojtare. Lujti si lojtare. Ju që njëni lojen, do luajnë Big Brother, do bëjmë Big Brothers, do bëjmë si ku pa bëni fasule. Jem Big Brother, vla. Si ku pa bëni fasule. Jem Big Brother është normale, më rëbërë. Keni nga që të panë apë të kopë. Êshtë normale, më Romeo. Po mirë, më falë, the dje, Romeo, janë lëshuar gjithë si hiena asajtë. Thekë shumë. Si së të erdi më i ty, atë dje janë lëshuar gjithë si hiena. Ato që dëgjove në zonë. E thekte, që ishën lëshuar në gjithë si hiena asaj. Po, ato që ta të kardë. Po, shoku jota, ishte një hien që ishte lëshuar asaj. E kisha për situatën e suites. Që këtu jemi rejtë. Urdhëro? E kisha për situatën e suites. Dridhët është, dridhët, dridhët. Jo, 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 po kjo është e dredhu. Sepse s'mund të ndashë që, ju lëshuan gjithë si hiena asaj. Për ta ashtu, ju lëshuan dhe a kështu që ajde tani, edhe ka qenë një kujdesi kur më ka thënë mua. A i djali që është shoku këti ti ngusht, si s'ka shku të kjo me a thënë sy? Nja ka thënë. Jo tha. Nja ka thënë. Jo tha. Nuk ka thënë që mu më shef si lojtari, që mu shumë gjera që... Kuja ka thënë më burë? Ta shumë mërti se ti i driti këtë rast. Lëja ma qërë më burë të shimë. Nuk karë me mi thana shumë që të shumë tua, mi ka drell, jo, i kam fjarën që nga që... Si lojtari, lere këtë biset ka thënë, edhe ka thënë, isha këtua. Oja, i qësë ka thënë, më nuk e ka thënë sy. Nuk du të flasë për këtë. Mos bu i drejtë. Shumë i drejtë jam, shumë i drejtë. Jo, më si shumë të një, hajtë hapim karta, se nuk kam u flohet do. Po, lere qa karta është karta jo që. Jo, më si interesejmë ty të rrasë e shumë i arë. Që duat të pastroj unë është fakti që duat të zjenë këta të dyrë. Jo, jam me largë që duat të ndodhi, sa shumë ndodhi. Në regullt prapë, po. Një a i duke që është tendencios, sepse nuk vjen dhe ti thot i gjërë e zhjë shive. Sepse edhe a i duke kuptoj që ju jeni dy lojtarë të shimë në nëndë vetët e funit më vla. A i mund këti gjohë me ty, po s'ka gjohë me atë. Për që duke muzonë? Më përqene jo. Për që duke muzonë? Si janë njerëzit që stu ati o Juli. O Romeo, si që ishtë për të themë, janë nëndë vetat e fundit do të lakë, që i bi me njerëzit që ti ri. Qove, dje vajtja dhe dorën, bë njeri u atë që bën tiju. Falë, falë më vla, që ka të keqe tu, kush që keqja që ka bëjë? Kush që keqja në momentin që ti, në momentin që ti më thua mua nuk e komentova, në momentin që ti më thua mua nuk e komentova fare atë gjënë, dhe unë të shikoj veprimë, që e bënë sy, edhe vete atje duar trokit në tjerët. A di që farë s'komentova, se ja ku e kekte. Duar trokit në tjerët. Nuk komentova pytjen që më bëri kjo. E të gjova që pytje të bëri. Po pra cile që pytje? E të gjova që pytje të bëri. Pse po të nëmonë kush këtë po të nëmonë? Jo, mërba, jo. Tha, kush po kërkon shërë, e i gla për Romeo. Po pra, pse shërë, kush po kërkon shërë? Te s'desha të komentoj, jo. Te nuk desha, jo, jo nominimin. Në ndrove, jo me mua kësujime. O, Ros, ke s'desha të komentoj, jo. Jo, e shmir plako, jo me mua, e rande e rte. Jo, Mariot, se s'bojë pyja shumë. Ke s'desha të komentoj, jo. Kush do bëj shërë me kë, apo nominimin? Kush do bëj shërë me kë? Nominimin të komentoj gjithë ditën, dhe për mu ka lujt perfect. A ke më rame? Perfect. A, pjesa tjetër, që njeri u që ka nejtë afrë me ty që ti e shpëton është puna jote, vla, dhe mund të komentosh sa dush ti, të kërkosh drejten të ndë e bëjt qa dush dhe e thash rozës mërëm. Ti ke gjithë drejten e botës me thonë, i rrëp, që ka nejtë me mu ka homër, ka pi, kemi nda mua bete, familjare, bla, bla, bla. E kam shpëtu herën e pa dhe herën parë që i vjen asaj në dorë, ajo të afut, këte të thush ti gjithë ditën dhe ke drejten të thush. Ama, si njerës të ftohët nga këto historina, jo, asë të ftohët, valla, është go fare. Ore, të ftohët, edhe njerë, të ftohët. Edhe i ftohët është komplet autogol me mjullë, që e të... Po për ate, shumë mirë për mu në qësë është autogol, a i rikë të mërë. Po për ty, a, jo, për ty është... Po të ftohët, pra të ftohët, për ty. Po për mu, jo për ju, mërë, valla. Jo, re, ti vete jep dorën, re, të kjo e kamo. Ti vete jep dorën, si se kuptoj, kjo po me ndon pozicionin e vetë. Pozicioni im këtu. Ti vete jep dorën dhe mua më duke fix një aleancë. Një person që kishte problem. Që një aleancë që ju të dy, dhe me të nërë të doni nga spirti, një veprim që ju të dy e bët
Ne të dy e bëm, je të dalë grobë të se asë ka bo. Kundrejt, kundrejt. Ska bo si gjomate, nuk fleta jo me mu për nominime për... Nga momenti që ti shkone edhe jep dorën, mas ma pak... Jep dorën sepse ka bo si me bo u. Aj, mas ma pak, më tani, po lera tani. Si të nëzjerë këshu, si dhe më thënë, por, je koherent në atë i shumë. O njeri, a jeni të kuptu, e ka bo si me bo unë atë punë. Pa, jo, se po të kështë bo ti është normale. Ashtë normale, po për mu, ishala ka dalë dhe ajo grobë këtë gjë që ka bo. Inshallah, dom zot. Prandaj vajte edhe dorën. Prandaj vajte edhe dorën. Por i dhash dorën për gjallë veprimin që ka bë, dhe ka bë fix. Si duket një aleancë shpifur, një aleancë super shpifur. Një aleancë shpifur. Nëse ju mendoni që është aleancë, për mua e ju do të vetë që çes të mban vendin e muzikës ka mendu dhe gjen aleancën. Stëmban vendin vetë çes aty shkoni jep dorën, shkoni jep dorën asaj mes prakit. Është dukshme aleanca? Vetë duar roket aty ti edhe gjithë atjerët. Ky ishte turbi më i madh. U pan video. Cile ku e pe video që është alancë? Se e ke bërë, i ke marrë pikë. Ku e ke pa video që është alancë? Mund të pranosh, nuk ka si keqe. Nuk ka si keqe. Ku e pe në video? Jo, më s'ka keqe, po ku e pe alancë në video? Po ju të dytë njëjtët gjërat, njëjtët gjërat. Kishin lidhje të dyja bashkë? Me një tjetër? Ne, me Hedi këshu. Lidhje nuk kishit me... Hedi asu. Se pash ma si dhe. Lidhje të kishit me formë. Dinake në debat. Po në momentin që ti shkon jep dorën pas ative primit asaj. Logjikën e veprimit të Eglës. Egla ka i gjë tjetër me ty, e ka me ty ajo. Se ka me atë. Unë se kam mas me atë, as me ty perso, ajo ka me ty personalisht, Lale, sa ajo hyri në living. Vet vite Egla. Çka ke më burr? Si çka kam? Atëherë da ti më ta bëu ty atë gjën atë? Nuk e kam me ty. Po ishte kam ulsem të seu, se më ngatron. Sepse një po me ju. Ajo erdhi hyri në living, tha dhe bëra një e bëra personale. E dëgjove kur e tha? Nuk do. Jo. Po më sa e boni nominimin, hyni dhe e boni personal. Se dëgjova fare. Okej, okay, e tha këtë gjë, s'ka rëndsi. Po, okej. Okay. Tani ajo ka një problem personal me, mu. Me ty. Vjen godet mua. S'ka mua si problem. Edhe ka probleme personale. O, bas, s'ka mua si problem personal me ty, s'm ke vrarë njerëj. Un jam të un kam tjetër logjik fare.